Policia e Kosovës ka njoftuar se ka arrestuar një të dyshuar për vjedhje të rëndë në Ferizaj. Në komunikatën e policisë thuhet se i dyshuari ka hapur me forcë një vetur dhe ka marrë 8700 funte. Rasti ka ndodhur më 30 janar, rreth orës 21 në Ferizaj në parkingun e një marketi në rrugën Regjeb Islimi, ku i dyshuari që pikë më 37 vjeç ka hapur me forcë një vetur private dhe nga aty ka marrë një sasi parash 8700 funte dhe është larguar nga vendi i ngjarjes. I dyshuari është arrestuar pas një ore dhe tek i njëjti janë gjetur edhe parat e vjedhura. I dyshuari në prezencë të avokatit ka pranuar në tërësi veprën e kryer dhe pas marrjes në pyetje me urdhër të prokurorit ndaj të dyshuarit është shqiptuar masa e ndalimit policor për 48 orë, thuhet në komunikatën e policisë.